Alfred Lela, drejtori i komunikimit në PD, ka reaguar lidhur me përplasjen që ka ndodhur në një qendër votimi në Vorë ku u përfshi Flamurnoka, sekretari i përgjithshëm i kësaj force politike dhe një grup individësh që sipas deputetit demokrat janë bandit që i shërbejnë qeverisë. Lela shkruan se pushteti i konsideron banditët qytetarë ndërsa politikanët bandit, duke ju drejtuar personave problematik. Lela shpreh se mos ndërhyni te demokracia se nuk ka sistem më të mirë me gjithë defektet edhe për të mbrojtur b***t tuaja. Ne që përtasim për të, jemi gati t'ju mbrojmë edhe ju, madje këtë po bëjmë. Reagimi plot i Alfred Lelës. Obori një qendre votimi sot në Vorë pasqyron shumë mirë dëmin që rilindja i ka bërë politikës këto 12 vjet. Qeveria çon banditët që të rrethojnë qendrat e votimit dhe kur aty shkojnë politikanë të opozitës, për asgjë tjetër veç për t'u dhënë zemër komisionerëve e vëzhguesve, për t'u thënë nuk jeni vetëm pushteti, nëpërmjet megafonëve mediatik i quajnë banditët qytetarë dhe politikanët bandit. Pra ata që shkojnë për të mbrojtur procesin politik, për t'u thënë atyre që po bëjnë punën e tyre mos keni frikë janë gangot, ata që shkojnë për ta prishur janë qytetarë të indinjuar të drejtësisë dhe mirësisë. Një zhbërje totale e referencave, më shumë se kaq, një thirrje kobzez për dhunë, të çosh xhabaftët e qeverisë, arrotull qendrave të votimit dhe ata të jenë kaq mendimtar dhe profetik sa ta dinë se kush fiton dhe t'i drejtohen një politikan i lartë të opozitës me pranojën i humbjen kur nuk kanë votuar as 15%, është shpërdatokraci parapolitike. E mediave që e jehojnë, e padronëve që e pagojnë. Është një riprodhim i vitit 46 por me ngjyra, kur i sheh këta çant kraqafët e PS-s në qendra e votimit, vesh me zeza si murgjë të pocaqisë si shenjë e rëndësisë, si debilimi i trimërisë, duhet t'ua kujtosh një gjë. Nuk janë më të fortë se bajret e Shkodrës. Në zgjedhjet e shkuara edhe ata që janë plot me vetbesim, xhupa, blinda dhe autokolona zeza në të gjithë qendrat e votimit. Sot jo pak sosh votojnë nga burgu. Demokracia nuk ua heq këtë të drejtë edhe kur bjen brenda, por ja një këshill për ta. Ndoshta ua përkthen në njanin fis që nuk e ka marrë universitetin me lek ose me grushta. Mos ndërhyni te demokracia se nuk ka sistem më të mirë me gjithë defektet edhe për të mbrojtur b***t tuaja. Ne që bërtasim për të jemi gati t'ju mbrojmë edhe ju, madje këtë po bëjmë. Ruhuni nga dita kur Edi Rama ta ketë fundosur plotësisht demokracinë, sepse ju duke mos ju dasht më me vjedh zgjedhje do t'ju shëroj të parve. Kjo është hera e fundit që mund t'i duheni në qendra votimi. Madje pasi t'ju rras në burg mund të bëj një ligj që edhe aty të mos votoni dot më. Mund t'jeni të pashkoll, por budallënj nuk jeni. Kur i çoj si kova pusi Lalin e Benin, juve nuk u llogarit fare.